vazhdojnë të ecnë për studion tonë, ndërkohë që ne do ta nisim me ëmbëlsirat këtë pjesë të dytë, edhe në fakt nuk doja që të jithim edhe njëherë një sy ëmbëlsirave. Jokeri, mund të ish përndaj pak ëmbëlsira të kësaj feste, patjetër, të kësaj feste pikërisht të realizuara nga pasiçeri Reka. A ti shohim pak një me çfarë ka bërë pasiçeri Reka, me kunguj, me kapelen e shtrigës. Është me kungull, kapelen e shtrigës, kjo është në fakt mua më duket si me bizele, po në fakt si janë bizele. Jo, jo, është borba e shtrigës. Borba e shtrigës, po, që po borba e shtrigës fix, si ja urdhra. A për ty. Faleminderit. Kjo më mungon ta. Kapelja e shtrigës, kungulli. Syri princeshës. Syri princeshës. Po, me sy bona. Ja, ja, okej, okej. E mba kungulli vetë. Me, njështë, ka të tjera aty me Meri Manga, me fantazma, gjithë shka. Mirë kush qeshi fundit. I ka përë shumë të bukura, unë do dhe vetëm të tregoni pak, se janë të bukura modelet. Ti tregojnë pak, ti tregojnë pak. Edhe ajo me shtrigën, edhe ato të tjera aty me... Me... Fantazmat, fantastike. Ndërko, një nga më të bukurat pa diskutim këtu, është kë kungulli që unë kam për para, duket në fakt si kungull dekorues, bashkë me të tjera që janë këtu në studio, por jo, kjo është një tort. Është e gjitha një tort e përgatitur nga pasiçeri Reka. Dhe unë sot, do provoj të apres. Rudina, aqë original sa e kanë është originale fare. Jo, ajo nuk është, ajo nuk është. Nuk mendova në fillim fare se ishte kungull, doanim të kungull të zjerë. Kjo është një tort, edhe është bërë në mënyrë kaq originale, kështu që unë dua të komplimentoj edhe njëherë pasiçeri Rekën, edhe që janë bashkëpunëtorët tanë të prerëshëm gjithmonë. Për sa i përket ëmbëlsirave, nuk di nga ta presim, vjen aq keq, është e bukur. Është e bukur, ta pres këtu. Që dali tani aty. U dalë me Meri Mangë tani brenda. Ja, ja, është tort, pra është tort, e shikoni që është tort. Tani, shiko, kjo është me dy nivele. Ja, tek është e pabesueshme ta mendosh që kjo është e gjitha një tort dhe jo. Tani, unë nuk jam aq eksperte se përpiqem që dhe torta ti konsumoj me masë, kështu që nuk është se ham torta për ditë, po gjithsesi, ja, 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 ja. Ja dola, ja dola, ja dola. Bravo. Do ta lëm me kaq, s'do vazhdoj me të tjera, po tortën kur ta provoj, po e lë këtu. Po e lë këtu, ta provojmë pastaj. Edhe duket kaq e shishme e freskët. I lumshin duart edhe një herë pasiçerve të Rekës. Ndërkohë dua të vazhdojmë me fotot e të ftuarve tanë për ta treguar pak kostumet që kanë veshur ndër vite, por Gjani përpara, kostumet më të preferuara të rinjve që vinë në klabe, në mbrëmje, çfarë veshin kryesisht? Kote fundit që janë këtyre personazhet, ose këngëtarët e huaj, ose këngëtarët internacional. Pra, ata bëjnë, ata imitojnë. Ose pjesa e filmave vizatimor, që prapë nuk është se janë të frikshëm. Shumë raste të ralla, për shembull, ne stafi mund të bëjmë pozicione të frikshme. Unë për shembull gjithmonë kam zgjedhur Jokerin, ose gjithmonë kam zgjedhur personazhe ose atë personin që rinë në vareza, ose atë personin me kosë, ose pjesën... Pra ti të frikëshëm pa, kurse... Rolin më kryesor që kam pasur unë në ndërvite, ka qenë ajo vajza që del nga pusi. Ah, dhe atë kam bërë perfekcion. Gjithi për paruke. Ka ku kam dalë në rrugë që me dash të bëj video dhe fotot, kam pas me rakë sepse dikush mund të jetë me paranoja, me ankth, me depresion. E në fakt, po. Po fëmijët ndërkohë, çfarë preferojnë ti që duan të frikshme kryesisht, po cili është personazhi që preferojnë më shumë? Po kryesisht janë shtrigat, kryesisht është Wednesday që është në mas. Po. Kryesisht janë pirat, të bëhen si pirat. Vampirë. Edhe pirat, po vampirë. Edhe piratët janë një element shumë i fort në këtë veshje në Halloween, do me thënë të gjithë bëhen si pirat, me ato syrin këtu, me ato shpatat. Edhe stike. Sepse ju duket që është një gjë shumë, sepse edhe veshjet e piratëve janë fantastike në këtë... Ideja është që edhe në tret, po të shosh, janë po ato maska që qarkullojnë, kështu që duhet të jemi më kreativ tani, sepse po konsumohen ato tipiket, maska tipike që janë vendosur gjithmonë. Dali filma të rinj, ka që vishën edhe si astronaut. Po pra, po, është e lirë veshja. Unë duhet të themi një gjë që është shumë e vërtet, në fakt, çdo gjë si përfajsore, ka diçka që është shumë e brëndshme. Dhe në fakt, në jetën e secilit prej nesh, janë disa dëshira të thella, të thella që ne i transmetojmë jo vetëm në të përditshmërinë tonë, por sidomos në festat të tilla, kur ne duam që të kombinojmë pjesën e jashme me atë të brëndshme. Elina, na shpjego pak pse zgjodha ti zonjën Bovary? Me që bona na hodhi këtë tezë. Gjithmonë me mua. Na shpjego pak. Në të drejtën,
Në fakt, ne të letërsis, në kur nga thujmë njëri tjetërën, ose kur themi në ato shqetësimet e vazhdueshme që kanë gratë përgjithsisht, për partnerët, për realitetin, për veshjet e tjera, dhe themi në shumë rast sepse do t'jesh një zonja Bovari, që vetëm të lexosh libra, të ishte në shtëpi, të ndërrosh. Në fakt, ai personazh është zonja Bovari. Jo vetëm aq, nuk mbahem për ato. Unë për vete se mbaj mend për ato gjë, zonja Bovari. E mbaj mend si një grua që ja drodhi burrit çdo mëngjes. Ti e ke përqendruar aty, kështu që tashmë. Jo. Ajo është tematik tjetër. Natë për jufore, është tematik tjetër. Në vitet që është shkruar, për te gjithës është idealizmi që e shqetson personazhet dhe normalisht gjithmonë letërsia franceze, si çdo gjë tjetër franceze, sjell të gjitha këtë personazhe situatat edhe vërtet. Vjen si një personazh kompleks, shumë interesant. Sigurisht ajo është cilësuar e tillë, edhe vet autori Flaubert ka vuajtur për faktin se ka botuar një vepër të tillë, është dënuar dhe vet personazhi duke qenë se bie në kontradikt me realitetin i cili nuk i servirët ashtu siç është, dashuria, partneri nuk janë në të njëjtën linjë komunikimi, dëshira, shëndrash. Liria për të jetuar edhe vetë. Jetohet në një zonë provinciale me ato ëndrat e dëshira që po ta veshësh dhe në ditën e sot nga vitet 800 ta sjellësh sot, sigurisht ka plot vajza të cilat të ndërrojnë për Gucci e Hermes, por normalisht ajo ndërronte për një dashuri për të dalë nga ajo, le të themi, zona në të cilën ishte, kështu që në çdo kohë ka një lloj, nuk e humbet asnjëherë, asnjë vit, asnjë periudhë kohe nuk e humbet idealizmin që individi ka brenda vetes tij. Dhe në fakt edhe të gjitha analizat që janë bërë, ajo nuk është cilësuar si një zonjë Bovari, sepse me partnerin e saj pastaj normalisht ajo nuk ishte e kënaqur dhe kishte edhe partner të tjerë dhe ajo u cilësua si është tema, për faktin sepse ishte idealiste, utopiste, do të thonë ishte gjatë gjithë kohës në dëshirën për të bërë një bukur dhe mua më pëlqeu që ke zgjedhur një personazh libri. Ndërkohë me fotot. Xhani i pari, fotot ndër vite, kostumet që ka veshur ndër vite për t'i parë, për t'i hedhur një sy. Ja, te kemi këtu. Cili jeti këtu? Nuk jam fare unë fakt. Por bardha. Kjo është i skenimi që unë bëj në klub. Ose ti shkam personazhe. Po ti mund të vishesh si Borbarda, si Luani. Unë jam një nga ata personazhe. Po këtu? Këtu ka është para 2 vjetësh në fakt, jam një personazh i shpiku nga mendja ime këtu në kohë. Okej. Po, ke krijuar vetë personazhin. Sa i varezave, sa i varezave. Okej. Po këtu? Është njëta vetë gjë, po thjesht kjo është video, e kupton? Video, okej. Okay. Është ishte foto. Kalojm tek tjetra nëse kemi tjetër të Xhanit, këto janë. Në fakt janë disa fotografi të tjera që nuk që mund të tregojnë vajzat. Po, mund t'i sjellim. Që un kam dhënë nga arkivoli, është edhe pjesa e. Ja, uja kjo tjetra, okej. Kjo fotografi është edhe pjesa e një personazhi ta që është ajo vajza që nga Pusi. Po, qyteti kishte pasur shumë sukses. Por është e parë që maskojmë kaq profesionalisht. Si Jokeri. Bukur, jo, bukur. Bona, vazhdojmë tek personazhet e Bona Mjekli që ka sjell ndër vite. Këtu jemi si në Kësëllkuqja vjet. Këtu jemi tek Kësëllkuqja. Jemi tek Kësëllkuqja vjet në studio. Vazhdojmë Edlinën. Edlina, besoj ti duhet të kesh pasur shumë. Unë kam histori shumë gjatë, duke bredhur shumë në përbot, aty e mora këtë. Se neve nuk e kemi si në Shqipëri. O, sa bukur këtu. Wow. Tu e veshur si? Hitchcock. Po, kombinuar vetë, po. Krijuar vetë, po. Po, fantazi. Po, këtu? Edhe këtu si shtriga? Po, unë pikturoj edhe kungujt, edhe mbush ambientin plot me kunguj. Kam shumë qefti. Këtu jam tamam në rolin e shtrigës së Mary Poppins. Mary Poppins. Kam hyrë në fshesë dhe si që shikoni jam 1 metër mbi tokën. Bukur. Si ishte kjo? To janë. Atëherë kam përshtypjen që ti si aktori i teatrit të kukullave duhet kesh pasur shumë ndër vite. Ja, ku e kemi Elidonin këtu. Si e veshur si pirat këtu, apo jo? Këto janë ato veshjet që... E bukur kjo. Kemi veshje tjetër, kemi kostum tjetër? Këtu kam bërë një inskenim të një Transilvania, do me thënë që kam dhe këto... është film? Po, është që vishen dhe këshu. Bran Castle. Po, si vampir, si kjo pjesa e... është pjesa e... Po, këtu ku jemi? Këtu Adams, do me thënë që është... Familia Adams, po. Personajë që kësi edhe dhe sot në studio. Po, janë dhe personajët aty në mbrava, është Wednesday, Morticia,
Po këtu e gjithë familja Adams. Po, të gjithë. E, sa shumë lezetshëm këtu. Ja, një ide për shumë për një familje, kur bëhen, se edhe ne kam filluar të bëhet festa me spiç familjare. Në brëmje, ashtu, ashtu është kryer. Në dark mblidhen diku. Po, në një festë familjare. Edhe është lezetshëm, më shumë lezetshëm. Duke shpalosur kostume. Po, Helena, ti ke foto të më bashkë apo? Jo, nuk kam. Për që është ndroshë personazh. Jo, toja, duke marrë shkas edhe nga aktivitetet e ndryshme, është shumë e rëndësishme që figurat të letërsisë ndjehen se po marr kohën letërsisë, por të çojmë tek të shtojmë kuriozitetin e të rinjve. Domethënë nuk po gjejmë forma gjithmonë alternative të duhura, shumë herë dukemi sikur po dështojmë, por në fakt nëse sjellim personazhe të ndryshme edhe në media, personazhe kryesisht të letërsisë, e cila nuk është letërsi komerciale momentale dhe nuk e ka influencën tek të rinj, atëherë është një mundësi e mirë që le të themi i joshim ata me kuptimin më të mirë të fjalës për shkuarat e letërsia dhe për të gjetur këto personazhe. Të bëj dhe unë një parakalim të fotove të mia të vetë kostumeve që kam veshur këtu në program. Ja këtu ka qenë si Mortisha gati gati. Ëh? E ngjashme. Po. Kalojmë tek fotoja tjetër. Mini Mirals këtu një në vitet e kaluara, këtu pak a shumë i një zonjë vejush, një diçka e tillë, ëh, me këtë rrjetën. Këtu vetëm me kunguj, vetëm me kunguj. Kalojmë tek fotoja tjetër, kalojmë shpejt, edhe sërish këtu ka qenë pak më modeste në fillimet tona, pastaj filluam ta marrim më me qejf të punën e maskave dhe përgatiteshim më mirë. Këtu kam qenë vjet, minimal, sërish më e kompletuar këtu në kostum. Edhe si vjet nuk kam një personazh të caktuar, por gjithsesi me detajet e frikshme, po, detajet janë shumë të gjetura. Me këto dhëmbët e vampirit këtu. Në fakt këtë vit e ke dekoruar më bukur, e ka qenë më rëndësishme. Falë Geraldina Spozës që i falenderoj edhe një herë me zemër. Mirë, jemi në fund në fakt të kësaj pjese të dytë, sepse ne këtë bisedën për Halloweenin do ta mbyllim këtu, do ta zhvillojmë një tjetër temë në fakt në pjesën tjetër, sepse do ruajmë atmosferën, do mundohemi ta përshtasim bisedën ndryshe me atmosferën e Halloweenit, por ndërkohë si pjesë fundit, ne do të kemi një numër baleti. Do të jenë pikërisht ato vajzat e vogla që erdhën pak më herët, të cilat në fakt janë balerina të vogla dhe që unë dua t'i prezantoj tani me radhë sepse i kanë edhe emrat e tyre që do të vinë njëra pas tjetrës. Ato vinë nga Olta Dance Studio, punojnë aty me shumë dashuri, ndoshta me ëndrrën e madhe për të bërë balerina kur të rriten. Ato janë Naja, Alicia, Amalia, Izabela, Hajra, Era, Hana dhe koreografe Olta Ahmetaj. I presim vajzat! Bravo, bravo sa të bukur ai ishi. Vendosuni rreshtu
Se ndërkohë ta kemi edhe një foto të gjitha bashkë. Jani këtu, këtu përpara dashur fotografit. Këtu, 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 këtu zebrat e vogla. Do ta bëjmë një fotografi me Taulantin. Ja ku jemi këtu. Ndërkohë që unë i falenderoj shumë këto balerina të vogla. Olta Ahmeta e koreografen ton, falenderoj shumë Olta për bashkëpunimin. Por ndërkohë dua të falenderoj shumë edhe miqtan. Jemi në fund, ose ka ngelur diçka për të thënë për Halloweenin akoma. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë që ishit sot me ne, të dashur miq. Unë uroj të kaloni gëzuar sot edhe të argëtoheni sa më shumë sepse është një festë e tillë, kështu që shijojeni gjithmonë 31 tetori, i takon festës së argëtimit të maskave, të kostumeve, të asaj frikës me maskë sigurisht, derisa të shënohet le të themi dhe ajo atë gjurmën e vet në albumin e fotove të kostumeve që me siguri do t'i tregoni pas shumë e shumë vitesh. Edhe të kujtimeve të sigurisht. Edhe të kujtimeve të tjera. Ju falenderoj shumë që ishit këtu edhe kënaqësi ju pata në studio. Faleminderit edhe një herë vajzave tona bukuroshe. Ne kemi publicitet, kthehemi pas pak. Ndrojmë temë, por mbetemi sërish në atmosferën e kukujve dhe të Halloweenit.